Mirëdita të gjithëve, Shqipëria nuk është e prekur ende. Besohet se me ardhjen e dimrit ekziston mundësia për një rrugë të re të devijuar drejt Shqipërisë, por gjithsesi arsyeja pse ne jemi këtu ka të bëjë me domosdoshmërinë për të koordinuar në nivel rajonal dhe europian dhe padyshim edhe Shqipëria ka rolin e vet në këtë moment kaq delikat dhe kaq të rëndësishëm për atë që jemi dhe për atë që do të jemi nesër të gjithë bashku si europian. Faleminderit.